Comandanti, i vettori di Nice Eroiche të vendit ton, ndërtimin e të dytës dihe kurudore, që do të lidhë durësin me kryeqytetin, një nga aksionet më të mëdha që parashikon plani shtetit për vjetin 1928. Qendrat ku do të banojnë brigadat e punës. Qyteti për cilë brigadat e para që nisën në aksion. Këta janë krenar se do t'i sjellin qytetit të tyre hekurudhën. Të ri që kanë qenë dje në pavë të luftës për liri, marshojnë sot po me ato drejt frontit të punës për një jetë më të mirë. Nisja e brigadave të para nga qyteti i Shkodrës. Brigadat e para mbrin në vendin e punimeve. Puna filloi. Dhe mira të rije të reja të ardhur nga të gjitha anët e Shqipërisë janë hedhur në sulm për te i kalimin e normave të caktuara. Të tyres që u taktohet të rive dhe të rejave të cilat ka përqen shdo vërtjesi. Për ta është një qëllimi vetëm, treni të arri në Tiranë. Punimet shkojnë në ritëm të shpejtë, njëkohësisht me ngritjen e trasës fillojnë ndërtimin e urave. Tuneli i Rashbullit, këtu vazhdojnë punimet për betonimin e hyrjes. Ndoshta këta të ri asje kanë ditur se që është tuneli, por ata sot janë bërë mjeshtër të vërtet, gërmojës dhe minator të shquar.
vullnetarët janë hedhur në sulm. Këta synë përfit normat e caktuara në punë. Sistem pune në vendin tonë. Ne kurut, shdo brigadë është në garë në njëra tjetërës. Drejtimin e partijë, të rritë vendit tonë, të organizuar si një trupi vetëm, të edukuar dhe të frymzuar nga partia me hovin e tyre revolucionar, punojnë me mishë me shtirë pa kushtuar asgjë për ndërtimin e jetës së re të socializmit. Duke punuar me turne natë e ditë, brigadat vullnetare punojnë për hapjen e tunelit. Tuneli u hap, por për mbarimin e tij duhen akoma përpjekje. Vullnetarët i kanë premtuar komandantit se punimet do t'i mbarojnë para afatit. Dashurinë e madhe të vllazërimit të popujve, të rritë bullgar kanë treguar me punën e tyre shëmbëllore dashurinë e madhe për popullin tonë. Lodhur, për kapërgjimin e normave të caktuara, brigadës bungare Georgi Dimitrov i dorëzohet flamuri i shtabit qendror të brigadave. Bas punës ka gëprim. Rikë në përmjet dëfrimit prehen dhe aktohen dhe një konsis pajitën në energji të reja për punën e nesërme. E Guruva është një shkollë madhe edukimi. Këtu i është dhënë një rëndësie madhe luftës kundra analfabetizmit. Nga afro 5.000 veta që kanë kaluar në Hekuru, kanë mësuar më të 93%. Partizane. Kështu u thohet mbrëmjeve kushtuar tregimeve nga episodet e luftës nacional shlirimtare. Ky vullnetar tregon episode se si kanë janë nga luftra për shlirimin e Avdeut. Për të bërë më të aftë për realizimin e planit të shtetit dhe më të fortë për mbrojtjen e Republikës sonë popullore, për ndërtojnë si të rritë, forci dhe fizkultura e pjesa e pandar e jetës e tyre në Hekuru. Brigada e policisë popullore që mban titullin 5 herë sulmojse.
punimet po arrin fundin. Francia e mbaruar pret shtruarjen e finalve. Ura e erdhenit 91 metra i gjatë, që është një nga objektet më kryesore në ndërtimin e Ekurudhës. Inxhinieri sovjetik Valeri Gajdarov i ka dhënë instruksionet e fundit për mbarimin e punimeve. Punëtarët e kantierit të parë, që pas angazhimit të marrur, mbaruan punimet e tunelit ditën e 40 vjetorit të ditëlindjes së komandantit. Në inaugurimin e punimeve, asiston antari byros politike të Partisë së Punës së Shqipërisë, shoku Spiro Koleka, ministri i shëndetësisë, shoku Metashylla dhe të deleguar të tjerë. Shoku Xhapir Meci përshëndet ndërtojësit në emër të Komitetit të Partisë së Ekurudhës. Shiritin e inaugurimit të tunelit e pret shoku Spiro Koleka. Punimet kryesore në Ekurudhë po marrin fund. Vullneti dhe hovi sulmojës i rinison triumfoj kundra qëllimeve armiqësore të agendave trotskistë në Gërfak që kanë sabotuar me qëtë drejtim mos realizimin e punimeve në afatet e saktuara. Trotskista Jugoslav, duke zbatuar politikën armiqësore kundra vendit tonë, që në çdo sektor të ekonomisë, ashtu edhe në Kurudhë, nuk janë kursyer të bënin sabotime. Ja, një vepër sabotazhje trotskistave Jugoslav. Ata kanë prishur me qëllim një pjesë nga rruga asfaltuare Durrësit, duke krijuar humbje kohe dhe angazhim të kohë të punëtarëve, nërsa rruga e kurudhore mund të kalonte në një tretim tjetër pa hapur një punë kaq të madhe. Me gjithë se në këtë drejtim ishte më përshtatshme hapja i një useku, agenda trotskistë të Beogradit bëjnë që të hape tuneli Rashbullit 230 metra linear në një tokë argjiloze shumë të dobët. Bashkimi i Madh Sovjetik, popujt e lavdishëm sovjetik si gjithmonë, dhe tani ku u afërngjitur maskën qëllimeve armiqësore të trotskistëve të Beogradit, ndihmojnë vendin dhe popullin tonë për ndërtimin e socializmit. Në portin e Durrësit shkarkojnë vapore sovjetik. Kjo është ndihma e bashkimit të lavdishëm sovjetik, kampione për paqen, lirinë dhe demokracinë me për popujt të gjithë botës. Populli jonë i është mirë njojtës bashkimit të Madh Sovjetik dhe në sajet të luftës heroike të ushtrisë të kuqe, fitoj lirin dhe independencen dhe sot ndërton tashme në ti të lumëtor. Ndihma e madhe e bashkimit të lavdishëm sovjetik është faktori kryesor i ndërtimit e Ekurudhës. Vullnetarët janë hedhur në sulmin përfundimtar. Jemi në muajin shkurt. Rritja e Ekurudhës dhe gjithë personeli teknik që punojnë për ndërtimin e të dytës Ekurudhë në vendin tonë janë angazhuar që trenin ta shpije në kryeqytet ditën e përvjetorit të ushtrisë lavdishme sovjetike. Në
Na ndajmë 6.23 shkurti, që dy grupet që vetrojnë nga Durrësi dhe Tirana bëjnë bashkimin e shinave. Minatori Sadik Sinani ngull gozhën e fundit. Në këtë qasë përfundimtar, ata i shtrëngojnë dorën inxinjerit sovjetik Valeri Gajdarov, që në nëndzimën dhe kujtesin e ti të shmuar, e shbiluar qdo punimin ndërtimit e kurudës. Me 23 shkurt, ditën e 31 vjetorit të ushtrisë lartishme sovjetike, shbillohet në prezencën e general kolonel Enver Hoxhës, inaugurimi i të dytës dihe kurudore Durrës Tiranë. E kuruda e dytë e Shqipërisë që lidh portin kryesor me kryeqytetin është një vepër tjetër e rinisë popullore të Shqipërisë që i shtohet varfër të fitoreve të saj në luftën për ndërtimin e socializmit për një jetë më të mirë të popullit tonë. Emër të Komitetit Central të Partisë së Punës përshëndet shoku Abedin Sheu. Populli jon, thot ai, i bashkuar në kampin demokratik në ndrejtimin e partisë me në krye shokun Enver dhe fiti patundur i kampit demokratik dhe i bashkimit sovjetik, lufton një po për kullur për ndërtimin e vendit, për mbrojtjen e paqes, për mbrojtjen e fitoreve, për mbrojtjen e independencës tonë. Flet inxhinieri sovjetik Valeri Gajdarov. Shokur Amizalia përshëndet ndërtojësit në emër të sekretariatit të përgjithshëm të rinisë popullore të Shqipërisë. Kurudha, Durrës Tiranë ka një rëndësi të madhe ekonomike për vendin tonë. Në anën e kurudhës shpejtohet transporti i malëve, i materialeve, i pasagjerve, duke eliminuar kështu një numër të madh automjetesh të cilat do të shërbejnë në qendra të tjera.